A ke dhe video? Ha? Me që ata gjitha si propaganda. Fjalimi. Jo, ti të shim do më bësh pyetje mua për çan ka fas për shembull, Jo, më ta bëj unë ty, do ta bëj unë pyetjen. Po ca ka re? Ku të va, ma ik tani ti ne ma po. Ne ka qenë me dalë ky vetë. Do më dalë me torin ta veç. Pa i ka drejta i drejta i çip çaja të dy pa punë, çip pra jam na. Krye ti jam çip. Boja, bo, o caka, afroq. E gifi mrena. Tendenca. Ja, potenca. Atë punën e tendenca, potenca. Kur të kur të arrestuan pa gjithë atë propagandë. Ja me ja, atë s'e bëj. E ka treguar, ka treguar. Ha, dhe ty ti për çfarë duhet të jesh fitues? E kemi vizuar atë? Po, po. Ha, thuaj, për çfarë duhet të jesh fitues? Për çfarë duhet të jesh? Për çfarë duhet të jesh fitues Big Brother numër 3? Unë fitues duhet të jem për çështjet sociale një, për politikën e keqe që ka ky vend dy. A jeni në rregull me mua? Në rregull. Do flas për divorcet 3, do flas për gjakmarrjen 4, do flas për ekonomi 5. Për politikë. Ja për shembull një rast po ju pyes për ekonominë. Sa veta keni asistencë? 500. 500. Shumëzoje 10.000 lekëshin për 30 ditë. 300. 300? Ti haj vetë ai ministri i financave. Me let largohet. Nga i lekë në ditë ju bje. Ti haj ministri, me grunë e vetë dhe me motrën e vetë. Edhe populli të rrimë pa hongër e pa pi. Edhe gjithë lindet si dalin, a dalin kalamujt ka 400 gram, e mos dalin ka 8 kile, ti e mund kryeministër. Ka 8 i për, ka 12 kile dalin se janë shqiptarët e jonë. Edhe nato ashtu shkohet, nuk shkohet me këta misra. Gruja martume me kalamon bashkë ha misra. Ha misra me fjalë të si vje qumshi, është normale. Më letë largohen. Po ky leci më vu, qa do ky? Ky leci është, me të shokun që rri për shembull dhe ky ka problem se jo në fjalë trome të jetës, jena gjithë pa punë, a më kupton? Edhe ky është pa punë, një fjalë i deversum ka gati na da, gjithë pa punë jena. S'na japin punë, na shohin ka dhomë si puna kalit, edhe na heqin nga puna. S'na merr njëri në punë, ju lutem shumë. Edhe me këto do fitoj una, Zagarelli. Pastruse thot me gjetuj. Pastruse e dy me gjermanishte. Ato. Anti-krado se shaj zegalo se ka një problem. Verstehst du mein Freund? Versteh. Tut mir leid. Po. Diese Politik, schlechte Politik Albania. Schlecht. Nichts gute Politik. Okay? Tschüss, auf Wiedersehen. Dankeschön. Ikim të shi. Ikim.